Ministri i Ekonomisë i Gjermanisë Robert Habeck ka thënë se shpreson se do të gjendet një zgjidhje për përfshirjen e Kosovës në CEFTA. Marrëveshje për tregti të lirë gjatë një ministerialit të ekonomisë në Berlin, ku temë kryesore ishte dhe CEFTA. Ai ka deklaruar se gjatë takimit është folur për Kosovën dhe Serbinë, pasi sipas tij CEFTA varet nga ata, po përpiqemi të gjejmë një kompromis që të mundësoj përmbylljen e marrëveshjes. Rajoni është shumë i rëndësishëm dhe nuk duhet të mbetet i varur nga konfliktet rajonale. Për parimi është i rëndësishëm si për Evropën, ashtu dhe për njerëzit e rajonit, ka thënë ai. Sa do i komplikuar të jetë konflikti, sipas tij është rëndësishme të tregohet fleksibilitet për të ecur përpara, përndryshe do të duhet të gjenden zgjidhje alternative. Është thelbësore të mbahen bashkë shtetet e Ballkanit dhe Kosova luan një rol qendror në këtë proces. Interesi për bashkët është zhvillimi i rajonit të integruar dhe ky është fokusi i punës tani, ka shtuar ai. I dërguari posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, javë më parë vizitoi Kosovën dyherë brenda 8 ditëve me synim për të bërë përgatitjet e duhura për procesin e Berlinit dhe bashkëpunimin rajonal, për të cilët tema takoi kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Diplomati gjerman në këto dy takime insistoi që Kosova të pëzulloj vendimin për ndalimin e futjes së mallrave serb në Kosovë.